Ti je personi i parë që ka dalë në skenë si drag queen në Kosovë. A je? Më thëm i pari, dyqysh, po në ndër të partë, në ashtë ta. A di pak për të në temi të mund. Ki qef me zbut, po që ashtu të ashtu, në fakt i je personi i parë që ki dalë në skenë. A e ki bo pak për me i thy stereotipet gjinore? Që shokon që ajo, që farë ndjenje? Me thonë drejtën, që atë kohë kër këm fillu me bo drag, atër nuk e këm dit asone definicionin të amansë që në nënkupto me këm drag. A di bona real. Në ndërkohë tani të pa të bo, po rrjetet sociale të përpe mundsojnë që të informimin në gjdo gjëje që më konën qasëshëm edhe na me bo me sene, po. Në qatë kohë nuk o ditë, unë e kom bo drag për pa e ditë që këtë titullin që e ka drag, apo kuptan? Qëllimi e më konë mi pasha së njerës të për të hape, unë e qysh, adi, ka njerë tentoj mi bo do sene, që kur do mi spjegu, nuk jenë shumë të spjegu shumë, po kur do mi vepru, tani i veprën edhe ti për kanë efekte. Edhe kuptohet rezultati i qëllimin. Po të njësë në në qato që në prejtë se në ashtë nuk pojam i mjen spjegim, po në praktika më konë shumë mirë. Edhe e kom vazhdu që ashtot, edhe të pa të bo, edhe që ta është përvenej që kena arritme një pikë që e dina krejtë vetë se qa nuk kupto me konë drag edhe qa dojna me përqumë me kulturën drag. Stili jo t'i përditëshëm nuk i përshtatët stereotipeve tona gjinore që i kemi. Këtu në për Kosovë po flasë, se për botë mu nuk po ka kësi sene. Në këmë bo me për shumë aspekte, në këmë dash me shkri pak qëto, mës me pas vish një fokus, apo kuptan se shumicën e rastet kër dojna me bo një kauz, specifikume me një fush, këto fush atjera pak jesin adje mbrapa. Edhe feminitetin të tepër të këmë përdojnë, ashtav që me pasat mencin që me thonën pret, jo gjithë shka më në të më konë pamja, ashtav. Këmë dash me thy shumë tabu, për më vërësës që përnimem për vendin tonë një shumë sene pak, jena pak si popull strekte dhe gjithysh nuk dojna me pas informata ose një huri rrëtsene fëtreja, abdes, zdi. Konservativ jena, qatë që i kena marrë. Dhe gjithysh tentojmë që krejt funksionim u kryin qatë formë që jo konë para 20 vjetë, 30, këta dje. Qysh njërës dhe që në mësu? Mua abdeti rata se dhe një, po. As një herës dojnë me dalë për konfortzonës. Qka do që ja u ofronë jashtë qasoj, është e të të shme për ta, i iking, shtu e shmangin, jena si popull pak që nështu. Këta një është pak një mënyrë që do shme përdor delikatën që adi me tentu me pranu që ato se të mund është me bo shambull drag ose art ose qka do që do me bo, po nëse s'ka ndikim që atë në masën e gjë, atër që apëjeta, po kuptan, ku është pëjnë taj qasajna. Edhe këm tentu atë mi gjithë do mënyra qasjes ose servimi që aty në senëm me konë pak adi pretë. Jo me skipirat me një renë, jo s'ku ka interesant një qka ose s'për nga përshatët edhe vish me i një ru, po këm tentu me konë pak, abdi, munalë. Munalë dikosh me këshurë që ato që dhej në fondë se që akum bëhënë. Po mene që i ka rezultu këgja mirë edhe beshtë që është këgja një progres i madhë i kulturës dragë në vendin tonë edhe po më pëlqenë që pisa në shumë. Po edhe këgja shpejt po më do këtë, se nuk ka, kur o kom viti që ke performu? Me vite i që është që jo mas mirë të mbot, e di që performanca parë u konë për paradë, ka në isen 5-6 vjetë, po, të me thonë dhe djetë halon si kam ri. Dhe djetë si kam ri. Jo, dhe djetë si kam ri. Alo, unë e kumë performu, dhe para se me konë që ke vente i paradës, po nuk u konë ta më një cilëcum, ka performans, drag queen, apo kupta, nuk u konë një qitë formë, nuk është bo e informu me për njës tjerë. Se ju që keni bo drag për para, e keni pas ma shumë prej impulsit filestart natyrshëm që ju ka ardhë për me shpërfaqë diçka të tilu. Gjithdoherë, ma shumë po vi në përfundim që për një me sanet kër të në tënë të mi koordinu, ka njerë nuk qëkojnë bashkashtot, kër i lëshëm pak të rjadhshme me kon vetë, kapon ma ljetë. Edhe sa do që nuk du me siguru vetën që ato se thash jam në horoskop shigjetare dhe jam detajs dhe jim pikë fundet. Po ka njerë të në tëjë, adi mësë mi pas që ato detaj që me pas fokusin vë që aty ku mu kap që ato ide, që ato qëllimet e tona ose mesajet ose që ato që bojmë na për vizibilitet. Të regom që ka kishe ndërru di që ka që tash që s'po funksionan që është duhet?
komunikimin me vete. Pse po thëmë qëtu komunikimin me vete, se diqysh në qatë kohë kur jëmë involvuën në kulturë drag, dashnia u konë që krejqë ajo që e ka themelu qëta të në Kosovë kulturën drag. Apo kuptan, unë e tashtë edhe ma herët, në përmjet qasoj dashnis, mim ledh, unë e këmë botë tash drag, edhe pa di që po bëj drag, po mu më ka këna që ajo ideja që jo një grupë shumë i madhë njerëzve, edhe jënë të e shiju, apo kupton, edhe e kom njësë në qatë frym, edhe kom menu që kam e shku në qatë frym, po gjatë që ti rukëtimit pak, diqysh si kur i ka hup fili i qati qëlimit se qka do me bo, apo na e dina konceptin e kulturës drag, se qka përqan, ose për qka e përdorëm. Unë për veti personalisht e kom fokusin me përqu qatë dashnin, gjo që shumë pak e shot e tjertë, apo kuptan, e qëto e kësha bo në ashtë qatë ndryshimin, e kësha këtu qatë frymën e ma hershmes. Unë jam te për person që du mu update i ratë me ko, me ecë, me ko, po ndë raste në që se, si këto që për cikëm, kisha dash pak me mejtë qaj fillimi jam, apo kuptan, se u konë shumë, ka pas shumë dashni. Pa më parësisht edhe tash nuk është, ku me ditë se qka. Është konkurenca dhe ka i natët brendshme personale. Po prap, diqysh, kër ja din qëllimin e qasaj që ban, nuk do të më konë shumë primare, gara, bravo. Po, shumë e vërtet, pajtuna, se që ajo është arsyeja pse ka fillu dregu, ka fillu prej dashnis të njerëzve që e kam pas për njëni tjetrin brenda, për brenda komunitetit, edhe për me mujt me leon njëni tjetrit një jep hapsir për mu liru maksimalisht, kam fillu me bo drag. Kështu që po, valla, në qatë sens, po pajtuna me ty që i ka deviju qëllimi në një farë forme. Qysh më në me regullu nga këtë sanë? Qysh më në me regullu është me punu njerë me vetën. Unë në shumicën e raste, vjo vishë për dregë, shumë përgjithësi, thamë që edhe njerës, edhe që ajo energjia e tjerëve, kur nuk i pëlqen të i dikujtë edhe kur reagonë, unë menoj që nështë ta është për pak nacisë ndaj vetës, apo këptanë. Edhe nëse në qëtë pjesë kishën punu krejtë me vetën, nuk besoj që kishëm pas ko për urejtje ose për qatë inatin ose për qatë gara. Nuk e kishëm pas qatë fokus. Te vetja du me pas qatë ndryshimin, qatë pozitivitetin, qatë osane që i shot e tjertë. Nëse nuk njës nga pi vetës, nuk pres nga i rezultati tjertë. Në qitë forë nëse funksionojmë edhe krejtë, të e përfshirë edhe vetën, nështë ta pambarëse që nështë ta nuk i përkas shumë qësaj urejtjes, dhe një parë, kjo, abdi, asë njerë nuk e këmë pasë fokus që atë sen, investon, ku qëtë që investet e vetja është, adi është në favor tondin, është në benefit tondin. Qëto jo më pëmenoj që qëto ndryshime nështë a i këshim bo qatë ndryshu shmërin edhe në qatë frymën që e ka kultura jo në drag. Për ndryshe për pas kulturës drag, brenda për brenda komunitetit, na kena met e kena shtinë një farforme vetën në kuti. Nuk jena të involvum në grupet e njerëzve që jenë strejt, thanë që është gabim. Nuk na japët mjaftu shumë apsirë në për media që shu japët njerëzve që jenë strejt, që është gabim. Sepse na kena shumë talente dhe aftësit ndryshme, që kishin mujtë mi ju hymë pun pra, edhe televizioneve, edhe mediave, edhe që farë do fushë e lamije që e merë, ka prej neve që jenë të talentum mbi një temë saktume. Involvimi jo në qito grupe, në qito sene, është shumë i vogël, është minimal. A është a jena na fajtor, që kjo është pytja jem? A jena na fajtor që e kena shti vetën në kuti? Në faktikisht nuk e kena shti vetën në qatë kuti, në kanë shti të tjerë. Tu na e të kitu komunitat, shambull. Edhe pse të na vish një orientim seksual është ma ndryshë, në është ta, dhe kur gjë nuk na bëma me konë ma ndryshë se tjertë. Nuk jo e apet hapsirë, nuk ka të bëj kur gjë që komuniteti është pak nështë ama mbra, pa muj me thonë 80-90% rasev që komuniteti janë, unë i personalisht që një, shumë atë avancum, janë shumë me ko, shumë ma modern, shumë ma pacësor, ma që ofrojnë dash një janë komunitet. Ma të janë qikëshë, ma rezonojnë, janë ofër minimu dikujt kër është ketë se vetë kanë kalu në për qatë sene. Bravo, abdin, po, edhe kër i përjetët i qatë sene, dyqysh i trajton të një senet ma ndryshe.
neve na blokojnë një farë forme. Nuk e dija, është nështë ta kjo kompleksi që kanë qoftë media, qoftë persona street ose kur adi. Na etiketojnë qatë grupe dhe dyqysh mos të mirëm me ta, vish nëse kena naj benefit, po pa tjetër, nëse kena naj benefit e trajtojmë komunitetin dherim pikën matë fundit, apo kuptan? Momentin, bravo, ajo është po shfrydzem. Momentin që kryhën që ato qëllime, ka me ti një rogu, ka me koni prapi njejtë persona, përdi mbrapa të jetë. U largova për qatë i personit edhe nëse se më respekton, nuk është në isen ku me ditë se co. Po ka njerë ku menu që jo, nuk është bashkështot, se du me me që ajë respekt. Për veti, po thamë që nuk është vishë një dim komunitet, ka shumë njerë që për një me mujnë me bo shumë, edhe me mujnë edhe me përfacu komunitetin mënyrë më atë mirë të mundshme, hapësir e pasër, në kuptimin që mësme pas qa qëllimin të përdori, për qëllimin të mija caktume dhe momentin që e përdora me skipirat. Nëse dojnë diçka më ndryshe, nëse dojnë me pas një frym pak më ndryshe, është mirë me involvu komunitetin. Sa. Edhe kanë me vreqë që ko ka këndasht shumë më herët me përdori që të sanë, abedin? Po, nuk e di, nështë edhe kompleksi është e bëtë vetën, së po di. Ditën ku ka në për media, shumë njerë që i përkasin komunitetit, edhe nuk janë in denial, nuk e pranojnë, e kundërshtojnë edhe për vetën e të në qatë sen, mas ne, që ata njerë që bojnë aktivizëm kundër komunitetit, unë i cilësej si njerë të matë rezikshëm për komunitetin. Nëse je pjesë, edhe po bënd të aktivizëm kundër komunitetit që ti përket, sen që ka... Dhe këtë metod kanë mund me përdorën shumë maherët, kur s'ka pas informata shumë për komunitet, se që ta është të aldi për pedina, një që reaga, një që është im lefosu, në dhe... Ata me idejnë njësën që jënë të e bo një lojnë bulojët e vetja, abdenë, gjo që në qitë epokë nuk më nëshme përdojrë më në qatë strategi, o konkur o konë që ajo ko që ta ofendoj dikan, të mbuloj vetën, abdenë, ajo është mangësi. Hala përdorët, hala është qaj sistem, të për fatkeq, unë thamë që nëse të pak të nëspe pranon dikon, ose nëspe pranon vetën, mësë rezultan që asë i forma, mësë etiketoj tani vetën, ti me thonë në pritë, se ti, diçka të ti ka. Pa, ma do garite me konë tim pozit që ati i personi, që s'po guzën me pranu kush je, edhe peshet dikon që e ka guzimin me pranu kush është. Normalisht që në një farë forme ty ka me të rritë një farë i natë edhe ki me dasht me konë në vend që ati personi tjetër. Pra po temi të ajo që tash nëse punojnë a me vetën, nxjerrëm që s'kapi vetës. Unë e për vetë edhe nëse isha konë në rol t'il, gjo që s'moj me paka njerë, tentaj mi justifiku në format ndryshme, prap dalë në qatë kalkulimin që jo, nuk përdu mi pranu, pëse s'përdu mi pranu, se oke, jo krejt e kanë qatë liri, jo krejt e kanë qatë apësire dhe me bo qka dojnë, po të pakten mos reagojnë në format të mërshme, në format paragjykime, diskriminim, bullizem, apo kupton, kur nëse dhe ti tu i për... Nëse edhe ti përkeqat i komuniteti, nëse s'pëmon me pa, adi me bo, me kontributit, qka të pak tën mësusim qasë forme, abden, ose mëse diskriminat dikon që jesë si qaj person, abden. Ose mëse ndërprej punën e dikuj tjetër, që qatë krytë sa i kohë e është të munu ti për shembul, vite kanë kalu me qëtë aktivizmin tënë, edhe me dalë dikosh që si ka dy lidhe që asë nuk e një dregun, asë e një kulturën tonë, asë nuk e dhe në qa folim, në qka bojmë, mu që me dhonë me ndim, pa ditë, po na këto e bojnë a shumë shpeshë, në Kosovë kjo është dukuri, qohëm folim për sene që heqë si njohim, jepim vetës të drejt me komentu, ka dalë mërë se ka njerë që ka në kalunë për që ato sene dhe që mundën të kalzu pra qush është. E drejta liris dhe shprejës, ka njerë sa është e mirë, po ka njerë edhe do jënë të e kesh përdorë për mdo këtë që ato, njerë që jënë adekuat që për një menë dzirë, diçka për qësaj liris shprejës, nuk bojnë, nuk veprojnë, sa veprojnë njerë që janë pia utit, apo këpëtën që nuk ka kur gjo informatë rrët një fushës edhe dyqysh vishë, ju ka jep hapësira, e ka të drejtëm langa, abdin, a ko kur eshe, është dzero, është te për tabula rasë. Pak e dhemshme, se për një me unë shumicën e rastë e fësha që njerë që tentojnë tjertë, më marë me tjertë ose me punën e tjerve, kër ja shepe grantin e tyne është abden... E dhemshme. E dhemshme, definitivisht është e dhemshme. Investo ko, investo energji, investo në dashni të vetja. Që kime pas edhe reflektim të ndryshe,
të qertë. E të nash të kondër ta, sa thojmë ka njerë që ka përmisime, binë dhe rase që te për një me të shkallojnë edhe thu prej që halajnë në qatë epokën e gurët. Po nuk dume më dërzu, dume me vazhdu me qato qëllimet, me qatë aktivizmin që na vitë se bojmë. Qoftë pak, qoftë shumë, është njëra na që shë bojmë. Më ka rastis me kohën me një kohë ku u konë tabu qdo sen, qoftë për komunitete, ashtë më pak edhe për dreg. Po tash jam edhe me një kohë ku shumicën e rastev ju jepët hapsir. Jo, dherin qatë pikë që ju jepët që më për një personit strejt, po mundome i të pak tënë. Bon me nëjë. Faleminderit. Zuar, faleminderit ty. So we're back in the workroom and everyone has just left. Yeah, a ki bo drive na jarë? Kur? Mas pari për du me dve qysh kalin që kjo dëshira jote për aktrim edhe për artën, për gjithësi, për valzim, për krej qëto sene që i bënë? Okay, it's a tough question. You got me when I was little. Aktrimi, zdi që a me tonë ma për para. Unë menoj që është sen kështu që egziston më rana teje edhe ti tonë ku unë ki nevoj me express feelings edhe gjithë shka tjetër. Mm-hmm. Tash për shambull edhe valzimin njejtë, kom unë e ku nuk shkojnë valzim është si mos me aktru. Mm-hmm. Nuk lina mirë, hi me një farë faze, tash me tonë ajo fazën e depresionit, për një me, se shumë kom nevoj me express. Edhe kur valzoj, krejt valzimi është kështu qetë jashtë diqka, një loj emocioni, adi për shambull e ki apo dhe niki edhe kejt levizjet e trupit e sene po edhe të aktrimi është halo ma i theksum që kësen se diqysh ti e ki një personaj edhe ti merresh me qatë personaj edhe merresh me krejt menimet e ti edhe jënë të kunder ta në është aprejt e e ka një herë po toni e gjen vetën qatë shumë thu po po qështu menon kë person qatë shumë thu qashtu sa që toni ti thu okej, okay, nuk ka ka keqë edhe me menu qështu po, janë njës me arfe tu ati ku ja ka njës që kësen që tash më kujtu më lidhën atu në rëzda. Koblat. Koblat e lidhën. Ja ka njës, kur une, kur ju kone vogël, co isha për shemë kjo pytja që ka të me bukur të rritësha. Dhe kjo pytja pa lidhë që ta bojnë njerit 6-7 vjeta që apër njone. Edhe une e këmë thonë mësuse, doktoresh, balerin, veç aktores këmë thonë. O gjithë qka tjetër këmë thonë police, këmë thonë kriminele, këmë thonë duke vëzit motor. Hei, pak edhe une e këmë storjen që ashtu, I swear, that's kind of the reason pëse une e këmë dashtë atë të kitë qatë ose në një bu. Se na si fmi shojnë profesionet, ta shte na kërë e mësojnë aktrimin, ashtu profesioni nuk ta bën ty karakterin. Po, ti prej profesionit kërë e fmi i shet dallimet e njerëzve. Dallimet, qysh me thonë, qëndrimi një personi, mendimet, perspektivat, po. Edhe qashtu ja ka njës gjithë shka toni veç kur ju më konë shumë e vogën, diqysh bëjsha hajgara, dhe një mitojsha njerëz, që menojsha une që egzistojnë, edhe toni qashtu familja, përsham unë kur ju në ledhë, na i ka që jena shku na ju, që jena diqka, une veç kom bo diqka, krejt me mend ja u konë te une, edhe mu nuk mu ka duk, une atërë se këm të gjiku me thonë I got the attention, apo dhe normal, si fmi. Vesh ki have fun, po. Kom pas shumë fun, shumë qef u konë edhe se di me valzim, valaja ka njëzë, veç adi që thot njëri se në Kosovë edhe nuk ka shumë sene që ka mund është me eksperimentu, na nuk jena njerës që i qojnë a fmit prej veçlis në kurs të valzimit, kurs pianos, në kurs të me mi qunë basket, ose mi qunë volleyball, ose mi qunë atje nëjse tash kjo generata e red ljuma ta për vete, këta 12-13 jonë kështu adi një qojnë fmit në basket, i qojnë në piano, në gitare, shumë sene, balet! A menon që është pak e tepërt për fëmijën me pasën që ato ngarkesa? A menon që duhet edhe fëmija me have fun? Qëre, une nuk, fëmija nuk ka nevoj me have fun, se anyway ata kanë me pas fun.
Apo kupton, nuk e do gjikojnë si na. Kështu, oh, I need a break. Apo te... From all of this, adin, kur je fëmi bashkë atëherë ki nevoj me pa ku e qefi ëtë. E për që ata duhet mi qu. Edhe të një fëmija vetë e nalë, ose nuk e nalë, vetë sot, hej, nuk përdu me shku mos se s'pëm pelqen susja. Anyway, ti adi ki diqka që aty e kryon të një sent karakterit vetë. Su, hej, une nuk du më susja me mbërtit. Për shkak të motra jame që thoi ke kështu mësuesja nuk po duam mbërtit. Edhe e ka nal kursin e pianos. Po. Për çat shkak. Mm-hmm. Edhe po nuk do më thon që tash normal na duhet mos me lon ato që me nal se është e talentuar. Po jo nuk mendoj që është kështu shumë e ron për ta. Po, mundën me përballu. Bash mundën me përballu bile sidomos kur janë vajzën mundën me përballu se kur janë të ndaj e kena a diçka kena që të janë shumë të rëndësishëm me cek. Kur janë të ndaj, për shembull kur shkojnë në vallëzim, na vjen marrë. Po thom na vjen marrë, mu nuk më vjen marrë, nëse nuk din diçka. Edhe ti duhesh me luftu me veten. Ti duhesh me luftu me veten, më thon, "Hej, ti ke ardhur këtu me mësu, edhe krejt e din që ti nuk e din që çan, edhe për shkak që ke ardhur me mësu, nuk është marrë që ti nuk e din." E të na krejt ashtu nuk bojnë shumë sene se thujnë hej tash jëmë shumë ma. Dojnë me ditë me të parën. Po, dojnë me ditë me të parën. E që ajo është gabim. E për që ata kur jemë a i vogën nuk e ki qatë sen. Edhe ti është, diqysh një është mirë kur ti jetu e mësu qatë sen. Edhe ki ma shumë durim, sidomos. Menoj që ma të vegjir kur jena kena ma shumë durim. Aha, po dhe tu rrit, njërva tu shkatu. Tu rrit, po, edhe tu rrit, kena edhe komplekse shumë. Une për shamu kur jem kon ma e vogël, une kum pas komplekse, kum pas një ko që jem shel mrena, për shkak që kum pas vitiligo, edhe jem shumë falendëruse për familjen tem që ata kanë suportu shumë, sidomos motra, mami, babi, normal, vlau, krejt. Une kum pas vitiligo, Vitiligo, kom hala vitiligo, normal, kom pas vitiligo ta është komo. Jo, po nuk do isha me shku në bazen, atin kur i kom pas 12 vjet, nuk do isha me shku në bazen, se të isha atin krejt fmit kështu me një ngjyrë, une me dy. E ky sen së është normal, se shëqëria ma ka jep që atë ndjenë që nuk është normal që a i sen. Ama tash, une nuk e mendoj këtë sen edhe e kom te i kalu këtë kompleks. Kom qef me qështu që shjom une, bukurin teme me gjithë. Edhe menoj që se cili e ka atë imazhin e vetë qysh, e ka atë imazhin në fantazin e vetë qysh ka qef me pa vetën. A përdin e mbi që ato ti duesh me punu. Ashtë për shembull e këmë hapë një faqen në Facebook, quhet Vitiligo Kosovë, aty janë shumë njerëz, një 700-800 members i kam, ku do kanë vitiligo, do fëmijët e tyre kanë vitiligo, edhe këtë ide e kum pas me hap këtë faqe e kum pas ka qenë ideja mi undimu njerëzve me gjithë për shembull me pranu vetën që shjan edhe me qu fatu se cili me thonë hej këshira adin shenjat e mija janë që shtu shenjat e mija po që shka ndodhe në Kosovë a i din që gjdo pas nuk kom kur gjo kondër i du krejt që ka janë aty ama gjdo pas qojnë për shembull kur i sho aprovimet gjdo pas qojnë që shme hek vitiligun që shme hek vitiligun Legon, a keni diçka për mi mblu, a keni përdor diçka për mi mblu, a keni ashtu, a din është për mu, është une që aty e kum pa ku jena na, si shëqni, e une e kum qelë për krejt diçka tjetër dhe ju kum shkru ashtu dhe kum thonë nëse ka filma ose diçka që dikush e do një fmi me vitiligo ose edhe une e du me bo një projekt që ashtu e kum kështu e kum blon mas shfaqes. Mi suportu, mi lidh njerës, me thonë hej që, a bëdin a i regjisor, me thonë që ku është, e kemi një fëmijë që është interesum, po ka qef me lujt, a bëdin, e për shkak që ata me pranu vetën ato, ashtu që shë jona, ma jona, ma pak e kena të seksu me këtë sena, shumë dojna me kamuflu, me mshefe, ka njerës që edhe fake, hinë për shembol, adin, këqyrin që shme mblu që atë sen, që shmos me pa njerës tjerë, a keni na i krema, diqka mjek, edhe une, ju kumë të regu për një mjek që një shoqe e me ka pasë, dhe që kam ujtë kështu pak me ahik vitiligon, ama që
është dietë vitiligo nuk heket. Edhe unë menoj që është unë jo që e kam, po unë për një me menoj që është sen i bukur. Po. Shumë unë peqen tash vetja, për shamull unë peqen tepër. Po. Adin edhe në shtanije qaj sen, për shamull, po që sa interesant është kur postoj për shamull diçka ose mi shojnë shajnë leja thojnë, thojnë hej Samir që ti you stand for it. Po. E, adin është shumë interesant, po shumë është e rëndësishme, se nëse ti nuk e pranon, atëherë kërkush nuk pranon. Çka do që ti don me bo? A din s'është veç vitiligo njëri, është gjithë çka unë thëm, unë jam edhe pro, tash po foli kështu, pro operacioneve plastike, jam pro gjithë çka fi çka dikush ka qef, thash edhe ma herët imaginatën që aje shë vetën. A për din qysh dobre qohet njëri në aje herë edhe don mu vesh ma... popping, kështu adin ma me kon edhe kur ta bojnë, unë e kum pa këto, për shamu një më shku me pa një shfaqe në shtikla edhe ma ka bojnë njona, o zemër ku jeni, sa jeni së ndoaste ma diqysh, come on, ju një mu vesh që shtu edhe ju më vesh po. Edhe ti mund është gjithë që shmu vesh, mund e të njeri mu qo dhe mu vesh me një, për shamu, Barbie look edhe veshët me një Barbie look, po. Se you feel like that. Yes. Edhe është krejt normale. Exactly. By the way, shfaqen e ki, kur? Me 12 qeshore kom shfaqen, është në teatr kombëtar, edhe quhet Neurozat seksuale të prindërve të mi. Ok. Shfaqe kjo e financuar nga Ministria. A përshëni? Jasë për një manë shtizje. Kujtë të jetore? Një burë, një djallë me nanën e vetë. Edhe ata në kafe. Edhe ta shtip ma bën aji që këtheva dhe pati pe këshyri aji ka me mu. Po ku me nanën e vetë, aji ka me mu. Aji s'po të gjenë marre, kap ma im shefi ato cica. Ajo nanë e vetë tu, paj tu, garantë. Ajo është shokume, do më thonë për mu, jo që ka foli ajë që morë me dikon. Ajo e ljumë të. Ajo, po e ljumë të. Si si klaunit bukur s'keni po akur njëtu. Te për bukur për dukësh. Për dukësh asi klaunit cool që s'ta ninë shumë. Që je kështu the best fashion server, oh my god! Je kaq guximtare për me bu një clown, sepse njerëzit të të nësë kanë guxim me bu clown, që çfarë look-u është në fund. This is the best look I've seen.